Ja dhe një vend sekret e i bukur në Lucern. Këtu përpara ka një shkëmb të madh. Edhe këtë shkëmbin kam planifikuar deri në vitin 2021 ta mbushin plot me skulptura të ndryshme, pra të gdhën në ngurin e ta bëjnë një skulptur të madhe fare. E kanë filluar nga Iluani atje dhe nuk e di sa do e vazhdojnë, po di që do e vazhdojnë. Fak vendi nuk është dash sekret se po pe kinesë vërdal e ditit se si është. Se shmë sekret. Po të paktën unë nuk e dija. Ja ku është.